Ju ofrojmë një super mundësi investimi në zemër të Elbasanit. Shitet apartament 1+1 i pozicionuar në katin e dytë të një pallati ekzistues trekatësh, në qendër të qytetit, mbrapa hipotekës dhe ngjitur me komisariatin e policisë Elbasan. Apartamenti ka një sipërfaqe prej 65 metrash katror, organizim shumë të mirë të ambienteve, hapësira të bollshme dhe një lartësi prej 4 metrash, që garanton ajër dhe dritë natyrale gjatë gjithë ditës. Shkallët janë tepër komode dhe hyrja është e rregullt. Disponon mobilim të thjeshtë dhe një ballkon të madh, ideal për orë relaksi. Zona është shumë e kërkuar, çka e bën perfekt për investim dhe për ta dhënë me qira. Gjithashtu, ofron mundësi parkimi për rezidentët. Shitet 65 milion lek, i panegociueshëm.